Abetare, abetare, se mă chiedet n-o tritare. Letă, letă, bucur, bucur, doraime, sa e lume. Turham n-o face xenoflet, n-o pășcro n-o bota vet. Jes n-o fjall plot cum vet, ju alashte vendet e. Edi, edi, kceu te preti, nënën shikon, ose e gëzon. Eni, me të kceni, edhi me zile, luaj pahile. Quni pride të qja kam, për se edhi ik me vra. I riqi, srin më era, shiu është ndalur, i riqi në gjëmbor, në rrug ka dal. Ana i ri e legendit, a i kërcen për fjet, së mi të edhi në dhalë, bukëri edhe tet. I riqi, dhala ku e ke bishtin, mos e prek me dorë, se ta shpon gishtin. Ëmbëlsira, ëmbëlsira, të ëmble e të mira, limunat, akullore e janë i fëmi në ëmbëltor. Ëmbëlsira që janë të mira, vërë të shprendas që janë të le. Ora, o, o, ora, më ranga dora, o që bëra une gjora, mës që fare ti më nora, të blem babi që të rorë. Tik tak ora, për sërit e dora, sa më gëzua e vogla nora. Ilberi ndalë qiu, në fush e pil, doli ilberi lartë dhe qil. Kapi ilberi në mojrë mi hanë, ta qep nëna një fustan. Në ilberi nuk mi mari, betë qili pa bukuri. Ura, u, u, u.